Siç dhe është lançuar pak më parë nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, tashmë në bazë të një pakete mbi programin e kontrollit mjekësor bazë pa pagesë, të gjithë personat e grup moshës 40 deri në 65 vjeç me banim të përhershëm në Shqipëri do të kenë mundësi që t'i nështrohen kontrolleve mjekësore falas. Bëhet e ditur se janë kontrolle bazë diagnostikuese për të kapur në kohë dhe mbajtur në kontroll sëmundjet e ndryshme të kësaj grup moshe. Pavarësisht nëse janë apo jo të siguruar, personat e kësaj grup moshe do të kenë në dispozicion 3 data për të paraqitur një herë në vit për të kryer këtë kontroll falas, i cili konsiston në kryerjen e ekzaminimit të përgjithshëm fizik dhe shëndetit në përgjithësi, ekzaminime të ndryshme laboratorike apo analiza të plota të gjakut. Ani Durrëmishi, drejtori i drejtorisë rajonale të Fondit të Sigurimit të Detyruar Shëndetësor, në një prononcim për Adrianet, bën të ditur se fushata e përgatitjes së këtij procesi tashmë është në fazën përmbyllëse të tij dhe janë evidentuar të gjithë personat e kësaj grup moshe për rajonin e Durrësit. Procesi i kontrollit bazë për shtetësit e moshës 40 deri 65 vjeç, pothuajse është në fazën përfundimtare të tij, të fillimit të këtij procesi. Gjatë muajit dhjetor të vitit 2014, ne kemi kryer trajnimet për 200 mjek të përgjithshëm dhe 606 infermier. Dhe aktualisht që ne po flasim, jemi në përfundim të procesit të instalimit të llogarit të check-upit pranë çdo qendre shëndetësore në të gjithë rajonin e Durrësit. Dhe pritet që në ditët e para të muajit mars, ky proces të fillojë normalisht. Evidentimi i personave të kësaj grup moshe është bërë pothuajse 100%, por vështirësi të vogla kemi pasur në bashkinë e Durrësit për shkak të lëvizjeve të banorëve nga një lagje në një lagje tjetër. Megjithatë, besoj që kemi evidentuar në masën 100% këtë grup moshe nga 40 deri 65 vjeç. Në shkallë vendi janë evidentuar rreth 900 persona të grup moshës 40 deri 65 vjeç, nga të cilët 55.400 persona i përkasin vetëm bashkisë së Durrësit. Mbi mënyrën se si do të njoftohen të gjithë personat përfitues të këtij kontrolli dhe dobisë që pritet të sjellë ky proces në shëndetin e popullatës, drejtori Durrëmishi ka shtuar: "Njoftimi i personave të kësaj moshe do të kryhet nga ana e qendrës shëndetësore. Pra, çdo shtetas që ka merë shërbimi shëndetësor pranë një qendre shëndetësore, do të njoftohet nga mjeku i tij i familjes me anë të postës për të kryer këtë kontroll. Dhe njoftimi do të jetë muaji i tij lindjes, do të thonë data e njoftimit të tij do të jetë muaji i tij lindjes, ku do t'i caktohen 3 data të lira për të lënë mundësi dhe banorit të përzgjedhë një nga këto data për të bërë këtë kontroll. Apeli që do t'i bëja qytetarëve të kësaj grup moshe është që të bashkëpunojnë me mjekun e tyre të familjes, pra në momentin që do t'i bëhet ky njoftim për të paraqitur për të kryer këtë kontroll, duhet të jenë sa më të predispozuar që ato të marrin pjesë në këtë kontroll. Për shkak sepse ky kontroll bën të mundur dhe parandalimin e shumë sëmundjeve të tjera që mund të kapen më vonë kohë dhe do jetë akoma më e vështirë kurimi dhe rehabilitimi i këtyre banorëve. Pra ky kontroll do të bëhet mundur para ndalimin e sëmundjeve të rënda nëse do ketë një banor. Programi i kontrollit mjekësor pa pagesë do të shërbejë jo vetëm personave përfitues, por dhe do të ndikojë në forcimin e rolit të mjekut të familjes, pasi ky proces do të pajisë më mirë qendrat shëndetësore me aparaturat e nevojshme laboratorike. Kostoja e përgjithshme e ekzaminimeve dhe analizave bazë do të mbulohet nga Fondi i Sigurimeve Shëndetësore.